E keqja që du me përmendun sot këto është e keqja që lidhet me dejuzblëk, që është e hatashme dhe rezikshme. Ku thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, dejuzi nuk hin gjenet, nuk ka gjenet për dejuzin. E dejuzin e ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se është njeri i cili nuk ka xhelozi për namuzin e vet, për nderin e vet, i cili heq as pak si intereson pse gruja e vet del keq prej shtëpisë. Dhe këtu, sidomos në këtë zaman, në kohën e pushimeve, që shkon dhe zhveshet para burrave të huaj, edhe hiç pa marrë dhe turp dinarin që e fiton me halal, shkon dhe i blen bashortës së vet tesha të mbrëmshme që ajo të duket e zhvesht para burrave të huaj. Neve na vjen keq. Na vjen keq që të themi por kjo është dejuzdhëk, dhe kësaj i ka thonë dejuzdhëk Rabbul Alamin para se t'i tham unë ju para juve këtu në këtë moment. O vëllezër, deti është e mirë e Zotit. Pushimi është nevojë fiziologjike një njeriu. Por të mirën e Zotit dhe pushimin që është nevojë dhe që ka leje prej Zotit, me shëndrun haram, me ngjyna edhe ndejuzdhëk dhe me privu veten nga xheneti, me meritu mallkimin e Allahut, besimtari kësaj si jep leje. Besimtari kësaj nuk jep udhë dhe fillon që të rëdhon në të mirë dhe të ndalon nga kjo e keqe. Por askush nuk ka të drejtë ta justifikon veten dhe të thotë unë ju kam thonë një herë dhe nuk ju tham më. Audhu billah për do baballar, të cilët ndoshta janë fetar, ama jep udhë bijës së vet dhe birit të vet që ai të shkon në pushim. Pushimi nuk është haram, deti nuk është haram, ama ashtu siç na e bëjmë të zhveshur lakoriç e tollovira, të zhveshur burra e gra para njëri tjetrit, apo burra me burra të zhveshur ku na duk, ku ju duket aureti, ku shplohen pjesët e turshme të tyre, kjo është haram. Unë nuk di me çfarë imani dhe çfarë besimi një musliman që ka thonë shahadetin, ja lejon bashortës së vet që të zhvishet para burrave të huaj, la ilaha illallah. Çfarë imani, çfarë musliman që me leju bashortës së vet me shku, me dalë lakoriç para burrave të huaj, me arsye se deti është e mirë e Zotit, me arsye se kemi nevoja shëndetësore. Këto janë nevoja shejtanike, këto janë nevoja djallëzore që besimtari nuk duhet me aliju vetë vetës. O vëllezër, këto të mirat që na i ka dhonë Zoti, na nuk banë mi shëndru që Allahu shkaku i atimve të na banë azab, e të na banë lanet, e të na mallkon. Por se të mirës du të mi thonë e mirë, por të keqës du të mi thonë të keqë. Dhe këtu u dhej dhe drejtoj kritikat për do besimtar, të cilët nga turpi që e bëjnë, elhamdulillah që kanë turp, ama nuk mi afton kaq. Kur ti thush se pseve ki shku në filan vendin se haram është kjo dhe zban, a i thotë o hoqë, me një qosh isha une. E pyt tjetër e dhaj me një qosh, katrori i ka katër qosha, së mundet mi pas 100 qosha. Si cëllim e një qosh, po thot. Kjo është mirë që tërpronë, se e din se është gjuna, ama nuk jafton me kaq. Ato duhet tim veqoshave me vavundun nga një x dhe të largon nga ajo. O vëzër, Wallahi, dëjuzi s'ka me hinë gjenet. Wallahi, thumë me wallahi, besimtari si alejon bashortës e vetë, pak që ka iman në zemrën e vetë, medale gjvesh para burave të ujë. Wallahi, thume vallahi, qëto babalar të juve, qëto agjilert, që i kritikoj pse heshtin dhe të keqës, pse e vlat të vetë i lejen kështu me bo. Ta dini se këta kanë zirë pushk, kura konë puna në derit e namuzit. Për një kimet flokës, këta kanë ditë me bo shumë belat madhe. E ju të citini djem të atimve, nipa të atimve, me ardhën këtë deregje, vallahi e palejushma është. E patolerushma është, neve s'na ka hije kjo. Na nuk e kemi zanat kështu, s'kemi kësi morali, kësi nderi. Na s'kemi marrë kështu shembull dhyrë nek nga gjyshtet tonë, nga pleqtet tonë. Sepse ata se kanë ditë çka është deti, çka është haram, çka është muçvesh grua. Ata për një kimet flokës kanë ditë me vabë belat madhe. E jo me nxerë, me qefin e vetë, me parën e vetë, me lirin e vetë, namuzin e vetë të gjveshtë. Edhe çka është fatkecia më e madhe, që i konsultojshat disa njerës për me folë për këtë temë. Qka më thëshin, lena ohët se e dina ta më mirë, mos folë se kimu keqë kuptu. Ska keqë kuptim këto, na jemi me një anije bashkë, nëse i lomë vlazit e tonë me përfundua ta poshtë, së shpejt edhe neve nalë kome në ardhë rendi.
Nuk ban askush me hec ndaj të keqës. Nuk ban askush me hec ndaj këtyre dukurive. Që me leju qënderi dhe namuzi i muslimanës mu marrë në përkom. E njëjta vlen edhe për burat, që e kanë haram me shplua vretin para burit tjetër, që disa arsjeton me këtë arsye, e le bashkëshorten e vetë shpi, e a i shkon dhe i kullot sit ati ku se ka vendin. E thot, bura imi konkret, e dim na, s'kimi rapi hon, e dim sa ka veç bura atje. Dhe arsjetot me këtë arsye, edhe ti e ki haram ani se e bur, me shku mu gjvesh para burave të huj, dhe me këshirë namuzin e huj. O vlezër, kjo është uthtimi që zbashkë kimi marrë na. Uthtimin për në gjenet me lejnë Allahu të zëgjen. Gjithë së bashkë kimi hip në këtë hanije. Dhe na du të abartim gajlën e njëri tjetrit dhe të akshilën njëri tjetrin. E ati që ka ram këtë belan dhe në këtë prof, që ka ram këtë haram, na s'du të me fundos fundetit, por se kapim përdore dhe themi, hajde vlaj jem largon nga këto se kjo është haram dhe Rabbul Alemin është i dhnum me ti. Lusë Allahun Azogjel, që vlezrit e tonë t'i ullëzon, t'i runë nga ky shërë, që t'na e runë namuzin dhe nderin, që vlezrit e tonë që kam bo këtë gabim këtë vit, të pendonë sa më shpejt, ata që kam bo një jetë, të pendonë dhe të më shkojnë në dejti, t'a ruin nderin e vetë dhe namuzin e vetë, e të mundonë që t'gjojnë alternativa halal, ku është i kënaqur Rabbul Alemini.